Cuba nani? Nakrni. Nakrni. Si po duket investimet i aeroportit që po bëhet tani? Pra jeni pro ndërtimit aeroport apo kundra? Jo, un jam pro. Si qytetar? Pro ndërtimit. Dhe me këtë rrugë mirë u bë, kështu që zeru ashtu, po tani me këtë tymin na mbyti. Pra, domethënë edhe pse po merr zhvillim zona, ju keni ankesë tymin që po bëhet. Shumë. Ka, nuk le të shpit hapur se mirë me ty. Personali çat mirë ju sjell ndërtimi aeroportit. Po çat mirë, më sjell un pensionist jam tani, po që ja do të ketë çik zhvillim do ketë. Te kem ne mi fshati mi po thua mi prapambetën kjo akrnia. E ka rritur vlerën e këtyre banesave, dyqanet. Po jo, tani për tani jo. Do ti blerë ato shtëpit tona, pallatet e vjetra janë aty. Ai do vi do bëj shtëpi, do bëj lokale, do bëj. Po me aeroportin si po ecet? Po punohet? Mirë. Mirë, me aeroportin mirë. E sa ta herësh që tentohet për të ndërtuar aeroportin këtu? Po dy herë po një herë. Kjo është dyta herë duket. Ka premisa që këtë herë të mbyllet apo? Po kështu se. Rofsh. Faleminderit. Gjithë mirë, faleminderit.